Drejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit, Ilir Proda, inspektoi nga afër zbatimin e masave të posaçme për sezonin turistik në Sarandë. Proda zhvilloi një takim me forcat policore të angazhuara në terren, të cilëve u dha porosit për mbarvajtjen e sezonit turistik. Jemi të vetëdijshëm për çfarë rëndësie ka sezoni për vendin tonë. Pikërisht për shkak të kësaj rëndësie që ka sezoni, merr një rëndësi maksimale edhe puna jonë, detyra jonë e përditshme. Prandaj kërkoj nga gjithë secili nga ju që ta bëjmë me përkushtim dhe me devotshmëri. Ne duhet garantojmë që plazhet tona të jenë të lira. Askush nuk ka të drejtën të abuzojë me to. Ajo është një pasuri që na e ka falur Zoti dhe qytetarët dhe turistët kanë gjithë të drejtën e tyre për ta shfrytzuar sipas dëshirës. Asnjë tejkalim i lejeve që ka dhënë Agjencia e Bregdetit nuk do të tolerohet. Dhe ju takon juve që të bëni inspektime të përditshme dhe të ndëshkoni shkelësit për këtë qëllim. Gjithashtu duhet të garantojmë patrullime me të gjitha mjetet që kemi, në veçanti nga njësia detare në çdo plazh, në çdo ambient ku frekuentojmë pushuesit. Prandaj ju kërkoj ta bëni me devotshmëri për ditë të punë. Detyrë tjetër që na del është kontrolli i mjeteve lundruese. Ne të gjithë jemi dëshmitar të shumë ngjarjeve që kemi pasur në të shkuarën me këto. Për këtë arsye ne duhet jemi proaktiv dhe nuk do të tolerojmë asnjë lloj shkelje në këtë drejtim. Në veçanti jet skit, për pjesën e perimetrit sigurisë, por edhe kontrollin e gjithë mjeteve lundruese për respektimin e kapaciteteve konstruktive, për dokumentacionin dhe padyshim për pajisjen e tyre me element të sigurisë së pushuesve. Detyrë tjetër na del ndotja akustike. Tani ligji është i qartë, mbas orës 12 nuk ka më zhurma. Qytetarët kanë gjithë drejtën të pushojnë të qetë. Një pjesë tjetër e rëndësishme është edhe siguria rrugore. Të gjithë jemi dëshmitar që nuk jemi aty ku duhet me sigurinë rrugore, ka shumë për të bërë, në veçanti me shkeljet që janë burim aksidenti. Shpejtësit, motora pa kaska, të cilët për fat keq pash edhe dje që ka marrë në qytet, nuk duan toleruar. Në këtë drejtim nuk duaj që qytetarët të shqetësohen me kontrollet të kota. Kontrollet janë vetëm për të garantuar sigurinë e tyre. Drejtori i Departamentit për Kufirin dhe Migracionin, Sajmir Boshnjaku, dhe drejtori i Drejtorisë Vendore të Policisë së Vlorës, Elidon Çela, e njohën Prodën me zbatimin e masave në terren.